dhe anë diçkojnë në zgjedhjet e jashtëzakonshme. Nuk meriton të vazhdohet në një legislaturë me gjitha këto keqpërdorime, me gjithë të korrupsion, me gjithë ta narkotrafikat. Produkti qeverisë juaj është Besnik Mujeci, i cili është një trafikant droge. Ky momentum shënon edhe për mbylljen e vitit të tretë të qeverisës të drejtuar nga kryeministri Kurti. Për këto tri vite qeverisje anemike, nuk arritëm asnjëherë të shënoj momente suksesi e progresi të qeverisjes në vend. Ne jemi kundërshtar politik, por ja duam suksesin vendit ton dhe do të dënim që për këto vite të kishim pasur sa do pak progres në zhvillim ekonomik, do të dënim që diskutonim për investimet në shëndetësi, në infrastruktur, rritjen e mirëqenie sociale për shtetarët, si dhe për cilësinë e arsim. Por fatkeqësisht, asnjëra nga këto tema nuk kanë zënë vend në diskutimet tona në këtë legislatur gjatë tyre tri viteve. Krejt për kundrazi, na është imponuar të flasim e të debatojmë për atë që ka dalë në shesh si produkt i kësaj qeverisje. Në këto tri vite, produkti qeverisjes Kurti kanë qenë keqpërdorimet e korrupsioni galopant në korporatën energjetike të Kosovës, me kontrata një burimore që janë burimi korrupsionit e qësit e tila kontrata të nënshkruara nga zyrtari i lartë i Lëvizjes Vendendosje, zotin Ankim Krasniqi, arrin vlerën hiq më pak se rreth 75 milion euro. Kontratat këto të cilat pa dyshim s'kishin si të përfundon të ndryshe, vetë se ky zotri të përfundon të në Dubrov ashtu ku sot. Produkti qeverisë suaj për këto tri vite ka qenë ambasadori Martin Berishaj, shpërlars i parave të pista të mafjes energetike sërbe, të cilat përfunduan në Kosovë në Malzi, dhe i cili për hiq më pak se 2 milion euro tërhoqi para kesh në sy të institucioneve të Republikës së Kosovës i papenguar dhe sot e kësaj dite vazhdon të ketë imunitet diplomatik dhe përkraje si nga kryeministri Kurti ashtu edhe nga presidenti Osmani. Të nderuar kolegë, produkti i qeverisjes së Kurtit për 3 vite është edhe Faruk Mujku, zyrtari i Lëvizjes Vetëvendosje, i arrestuar për korrupsion, i cilit i gjindën para kesh rreth 60.000 euro në shtëpi dhe i njëjti kishte deklaruar vetëm 500 euro në agjencinë kundër korrupsion. Dhe i njëjti vazhdon punën si një ndër drejtuesit të ndërmarrjeve publike më të mëdha në Republikën e Kosovës dhe vazhdon keqpërdorimet tina në mbështetjen e kryeministit Kurti. Pra, produkti i qeverisjes suaj për këto 3 vite është vjedhja e rezervave shtetërore përmes mikut të kryeministrit Ridvan Muarrimit, të cilët i besohen hiq më pak se 10 milion euro për të blerë rezerva shtetërore, pra vidhët në vaj, vidhët në grur, vidhët në sheqer. Të ndëruar kolegë deputet, produkti qeverisjes suaj janë edhe kontratat një burimore, të cilat do t'i elaborojmë ditëve në vijem në strashëgimi kulturore, cilat do t'i prezentojmë një nga një, dhe qytetarët do t'i shohin se si vidhët buxheti në emën të restaurimit në trashëgimi, si vidhët në emën të kullave të dëshmorëve e në emën të kulturës sonë. Të nderuar koleg deputet, produkt i kësaj qeverisje është bashkëpunimi i ngushtë me njeriu i cili ndiqet nga institucionet lidhzbatuese në Republikën e Kosovës, në zesë Shteteve Bashkuara të Amerikës dhe të Mbretërisë së Bashkuar, nga i cili kërkohet mbështetja mazhorancës për njërin nga gjyqtarët në gjykatën kushtetuese, e që fatmirësisht nuk e lejuam ne deputetet e opozitës, për cilin po ashtu do të diskutojnë në një seancë të veçantë. Produkti i qeverisjes suaj, të nderuar koleg deputet, është edhe ikja masive e të rinjve vetor. Pra kjo është edhe arsyeja pse qeveria Kurti nuk arrin dhe nuk guxon ta filloj regjistrimin e popullsisë, për cilin do të diskutojmë në një seancë të veçantë. Të nderuar koleg deputet, produkti i qeverisjes suaj është Besnik Mujeci, i cili është një trafikant droge, i cili kapet me drogë në vlerë rreth 500.000 euro, dhe me cilin keni një angazhim të fuqishëm që mos bastisen pronat e tij. Pra nuk ndodh në një vend ku një narkotrafikant arrestohet nga një shtet tjetër dhe mbrohen pronat e tij në Kosovë, nuk bastisen as zyret, nuk bastisen as shtëpit, as lokalet e tij. Të nderuar koleg deputet, produkti i qeverisjes juaj është edhe keqpërdorimi i dy ministrive, Ministrisë së Zhvillimit Rajonal dhe Ministrisë së Punëve të Jashtme, rreth 1 milion e 100.000 euro në emër të një marrëveshje ndërkombëtare që lidhet me një organizatë jo qeveritare, me cilin kemi bërë denoncim dhe besojmë që do të përfundojë me akt akuzë. Të nderuar koleg deputet, kryetara, mund të më dhe një minutë lutem? Po, urno. Produkti i qeverisjes juaj
produkti i qeverisës juaj është dhe zhdukja e mostrave të Astrid Dehore. Kjo është e patolerueshme se si heshtni ju dhe merrni mbështetje keqbërësit kryesit e kësaj vepre. Prandaj, ne si grup parlamentari Partisë Demokratike e Kosovës nuk do t'i mbështesim në asnjë rrethon, në asnjë votim, në asnjë marrëveshje ndërkombëtare, në asnjë projekt ligj. Angazhimi jon do të jetë që kjo legislaturë të marrë fund sa më shpejt. Kjo legislatur shkoj në shpi sa më shpejt, mandatit ju kthej qytetarëve dhe vendit shkoj në zgjedhje të jashtëzakonshme. Nuk meriton të vazhdohet në një legislatur me gjitha këto keqpërdorime, me gjithë të korrupsion, me gjithë të narkotrafikat.